Kujt ia merrte mendja, vaji i ullirit është sekreti i rinisë së përjetshme. Këtu i ka themelet edhe këshilla bazë e gjyshes, vaji i ullirit duhet të përdoret kudo edhe për gjithçka, në tryezë dhe në kozmetikë. Si i tillë ai është një përbërës thelbësor duke filluar që në besimet tona. Në të vërtetë, për trupin luan një rol të rëndësishëm për kujdesin dhe bukurinë e lëkurës. Madje, edhe atëherë vaji i ullirit është përdorur për të zbutur lëkurën dhe për t'i dhënë shkëlqim flokut tuaj. Një studim i ri, të cilit i referohemi, kryesisht tregoi rolin e vajit të ullirit në kozmetikë dhe ka nxjerrë në pah se përfitimet e tij janë të pafundme. Yndyra e tij është rigjeneruese për lëkurën e trupit tonë. Vaji i ullirit është i pasur me vitaminën E, e cila lufton radikalet e lira në masë të madhe, duke u bërë përgjegjëse për procesin antiplakje. Po ashtu vaji i ullirit është i pasur me vitaminën A, e cila depërton në shtresat e thella të lëkurës duke e rigjeneruar atë.